Prokuroria e Durrësit ka nisur hetimin kryesisht për veprën penale të shpërdorimit të detyrës lidhur me praktikat gjyqësore, gjithashtu dhe praktikat administrative të ndjekura nga ana e drejtuesve të Bashkisë Durrës, në bazë të cilave është vendosur lirimi me kusht i Lulzim Berishës. Organi i akuzës të qytetit bregdetar ka nisur një verifikim, nga kur ka rezultuar se gjykata e apelit Durrës, me vendim të datës 5 dhjetor 2016, ka vendosur pranimin e kërkesës dhe lirimin me kusht të Berishës, dhënë me vendim të ndajanarit të vitit 2012 të gjykatës së krimeve të rënda. Sipas prokurorisë, nga të dhënat paraprake rezulton se Lulzim Berisha ka përfituar një seri të gjatë vendimesh gjykate për ulje dënimi, si dhe ka përfituar nga ligji i vitit 2012 për amnistinë. Gjithashtu, prokuroria thekson se nga informacionet e publikuara në media, rezulton që në vendimin e gjykatës së apelit Durrës, shkruhet se Bashkia e Durrësit, duke vlerësuar gjendjen e kësaj familje, sjelljen e tyre në komunitet, si dhe mundësinë e lirimit të dënuarit, garanton punësimin e të dënuarit Lulzim Berisha, në pamundësi për të punësuar në ndonjë subjekt privat. Në kuadër të këtij procedimi, prokuroria e Durrës përshkruan ligjshmërinë e vendimeve të dhënë në kohë të ndryshme për të dënuarin Lulzim Berisha nga gjyqtarët e gjykatës Durrës, përfitim të uljes së dënimit, përfitim të amnistisë, se ndryshimin e vendit të vuajtjes së dënimit nga burgu i sigurisë së lartë në atë të zakonshëm. Prokuroria e Durrësit ka dyshime të arsyeshme që zyrtarë të caktuar mund të kenë kryer veprime në kundërshtim me ligjin, me qëllim krimin e kushteve për pranimin e kërkesës për lirim parakohe me kushtet të dënuarit Lulzim Berisha. Për të diskutuar në lidhje me këtë çështje, edhe kryetari i opozitës Lulzim Basha ka zhvilluar në mesditë një takim me prokurorin e përgjithshëm.